Policia Bashkiake e Durrësit ka publikuar një njoftim ku bën me dije oraret e përcaktuara për familjarët dhe subjektet private për hedhjen e mbetjeve urbane. Konkretisht, për qytetarët familjarët, orari i hedhjes së mbetjeve do të jetë nga 6 e mëngjesit deri në orën 23, ndërsa për të gjithë subjektet private, bizneset me aktivitet shërbimi hoteleri, restoranti, supermarketi, resorti, si dhe çdo subjekt tjetër, orari i hedhjes së mbeturinave do të jetë nga ora 23 mbrëmjes deri në orën 4 të mëngjesit. Policia bashkiake bën me dije që do të monitorojë dhe mbajë nën vëzhgim të gjithë territorin e bashkisë Durrës, duke mos lejuar dhe toleruar asnjë subjekt privat apo familjar të shkel ligjin dhe aktet ligjore në fuqi. Po kështu, ky institucion njofton se çdo qytetar apo subjekt që nuk do të respektojë ligjin, do të ndryshkohet me masë administrative me gjop deri në ndjekje penale.